Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu ne falendrojmë, atë e madhërojmë, dhe për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet ja dërgojmë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të pastër të ndershme, shokëve të tij fesnikë dhe të sinqertë, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tyre deri ditën e kiametit. Jemi në emision me radhë Internet Fetva, ku mundohemi të japim përgjigje pyetjeve që i parashtroni. Mundohemi që të ofrojmë zgjidhje situatave në cilat ju jetoni dhe mundohemi të jemi me ju në probleme dhe të lashtet e juaja duke dhënë udhëzime dhe fjalë që mendojmë se do të ndihmojnë në jetën tuaj. Elusim Allahun dhul gjelal që vazhdimisht në e bdijet e dobishme dhe veprat mirat, në e sinceritet në fjalë dhe vepra dhe të bëhen të oporosi dhe këshila dhe përgjigje të dobishme për ne dhe për ju në jetën e kësaj bote dhe ditën kur dalim para Allahut subhanahu wa taala. Sigur se keni vërejt, ndoshta edhe vonohen do njëherë emisionit Internet Fetva, mirë po udhëtimet dhe angazhimet e shumëtat në largojnë prej mundësis për të përgjigjë pyetjeve që keni parashtu. Mysafirë që në vinë gjithashtu ka herë në pengojnë në realizimin e programeve, si të qoftë, besoj që do gjejmë mirë kuptim të kjo dhe cini të bindu se do të përgjigjemi të gjitha pyetjeve që janë parashtu me kalimin e kohës, dhe normalisht kërkojmë që të keni durim dhe se cili të agjejmë përgjigjen e pyetjes që ka parashuar me lejen dhe ndihmën Allahut dhul gjelal. Kjo emision do të fillon me pyetjen e parë që pyetë si e thotë shtu. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Si komentoni sulmet anti-islame në internet? Jo është në internet, ne balafaqojmë me sulme në internet, në gazeta, në TV, në përmes serialeve, në përmes filmave, në përmes fjalimeve politike, në përmes manifestimeve të ndryshme. Pra sulme që i bën islamit dhe muslimanve në trojet shqiptare janë direkte dhe janë indirekte. Direkte për shumë islamofobve dhe anti-islamistve që do thot kanë agend të caktuar për të sulmuar islamin dhe muslimanët me etiketimin e fundamentalizmit, ekstremizmit, radikalizmit, terrorizmit, apo vehabizmit. Pastaj, kemi sulme duke pengu zhvillimin e jetës fetare të muslimanve, si kurse është pengesa e vijimit të shkollimit të vajzave me shamin në Kosovë, apo pengimi i ndërtimit të xhamijave në vende ku kanë nevojë për xhamijat, apo pengimi i jetës fetare apo zhvillimit e jetës fetare në vende që të caktuara duke mos u dhon hapësirë dhe mundësi që ata të thojnë mendimin e tyre apo të ftojnë njerëzit në këtë fe. Dhe manifestimet e ndryshme që bëhen për të përkujtue gjëra që janë në kundërshtim me islamin dhe muslimanët, fjalimet politike të politikanëve të ndryshëm që prekun islamin, herë duke folë për islamin ekstremist radikal, herë duke përmend për ndryrin osmane kryesore, në format të ndryshme ata vazhdimisht e kanë në spikam dhe kanë në epiqendër të sulmeve të veta islamin muslimant apo kulturën islame dhe të kaluarën e muslimanëve. Normalisht na jemi të vetëdijshëm se ata nuk janë objektiv dhe nuk kanë fakte dhe argumente që u ndihmojnë në këtë drejtim, por kjo është natyra, do thotë që në cilën Allahu e ka krijuar jetën, njerëzimin, konflikti mes vërtetës edhe të kotës. Dhe këtë në të konë Allahu dhul gjelal në Kur'an shumë bukur, wa laula adafullahi nase ba'dhum bi ba'd, lahudimet sawami'un wa bi'un wa masajidu yudhkar fiha ismullahi kathira. Po të mos ishte konflikti mes vërtetës edhe të kotës, po të mos konfliktoheshin njerëzit mes vete, do të shkatroheshin shumë kisha e sinagoga e xhamia ku përmendet Allahu dhul gjelal. Pra konflikti mes vërtetës edhe të kotës është konflikt që e ka caktuar Allahu dhul gjelal për të dalë që është vlera e të mirës dhe do thotë mos vlera e të keqës. Ky konflikt i nxjerr në shesh burrat e vërtet të kalitur në këtë fe dhe ata që kanë hyrë në këtë fe për qëllime personale apo qëllime të caktuara të kësaj bote. Dhe kështu që një i ri musliman dhe një i re musliman nuk duhet të mërzitet për këtyre sulmeve. Ata duhet të çelikosin ata, ata duhet të kalisin ata, ata duhet të bëjnë më të fortë ata. Ato duhet të bëjnë më të lezuar, me kulturë më të gjerë,
me informata më të shumta, me edukat në komunikim me ta, që fatkesisht tu kemi një pjesë që mendoj se është me rëndësi me prek. Shpesha e këto provokime dhe arin qëllimet e veta, këto sulme i arin qëllimet e veta. E para, likështohen dhe dopsohen disa musliman që nuk janë të pajisur me iman të mjaftueshëm dhe diturit të mjaftueshme. E dyta, i defokuson muslimanat prej qëllimit primar, ajo është thirrja në feta Allahu të gjithë farefisin, familjen, kështu më radh, duke u marrë me replikën dhe tyre. E treta, nxjerr në shesh, ose i provokon dhe nxjerr në shesh një pjesë të ignorancës që është të muslimanat në kuptimin e edukatës dhe kulturës islame që u akthejnë përgjigjen atyre me arogancë, në mënyrë të vrasht, në mënyrë banale, me shprehje vulgare e kështu më radh. Në normalisht kjo është gabim. Aja që duhet ta kemi na parasysh në lidhje me këtë, këto sulme kanë me vazhdu sa të ketë qiell dhe tokë, sa të vazhdojnë jeta në tokë. Ti duhet shpajisesh me iman, të paluashëm në Allahun në fuqi plot, duhet të pajisesh me dituri të mjaftueshme mbi rregullat islame, duhet të pajisesh me dituri mbi ecurit bashkohore, mendimet, ideologjit, filozofit që dominojnë dhe të cilat do të thirën njerëzit e ndryshëm, duhet të pajisesh me edukat dhe kultur, duhet të pajisesh me art të komunikimit me tjertë, duhet të pajisesh me sinceritet, duhet të pajisesh me planifikim të dhe përcaktim të qëllimeve ku donë ti të arish, duhet të jesh i aftë të manovrosh dhe menaxhosh me resurset njerëzore që janë, duhet të jesh i aftë të menaxhosh me mediat ekzistuese. Për të gjitha këto, duhet të jenë fokus i joni që na të shfrytëzojmë të gjitha momentet e caktuara për të nxjerrë islamin dhe mesit e kësaj feje në shesh, e jo që të bëhen shkak këto sulme që na do të dëmtojmë islamin duke dëshiru të ndihmojmë atë me mungesë diturive, me mungesë besimit, me mungesë kulturës, me mungesë artit të komunikimit, me mungesë të aktiviteteve dhe projekteve që nxjerrin shesh dobin e islamit dhe dobin e muslimanve për tokat dhe vendin dhe popullin tonë. Pyetja e dytë thotë shto, zërat për ilahi i thoni se janë të lejuara, por me zëra mund të formohen edhe muzikë, tekno, rap e tjera, si e komentoni këta? Hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i qartë, se kanë ndaluar instrumentet muzikore, veglat muzikore. Dhe kjo na jep të kuptim se do të zërat natyror, njerëzit nuk janë të ndaluara. Kjo është çështja e parë, sa i përket dispozitës fetare bazë, do të është indaluar instrumenti muzikor, veglat muzikore dhe janë të lejuara zërat e natyrshme. E dyta, nëse na me këto zëra imitojmë veglat muzikore dhe krijojmë ndikimin e veglave muzikore, pra kemi bërë të njëjtën vepër. Andaj do të dietarët musliman kanë lejuar përdorimin e zërave natyror për t'i dhonë një melodi të natyrshëm pa imitu veglat muzikore. Se po imituan veglat muzikore, u arrit i njëti qëllim dhe u bë domethën i njëti ndikim dhe normalisht e marrin në dispozitën e njëjtë. Dhe për këtë shkak na themi që zërat e natyrshëm lejohet të përdoren në suaza të asaj që është aftësi njerëzore për të kënduar në format e asaj që është e natyrshme në mes të njerëzve pa i tekalu këto kufi dhe pa dalë domethën në dhënien e mesazheve ose rezultatit sikur se është duke përdorur instrument muzikor, se mjafton kjo të jetë dyshim edhe dilem tek njerëzit që ata pasaj të mendojnë se këtu është përdor instrumenti muzikor dhe se lejohet përdorimi instrumenti muzikor, pra u bën shqybe, u bën dilema dhe dyshime njerëzve dhe për këtë shkak nuk lejohet domethënë përdorja e këtill e zërave për të dhënë domethënë mesazhin ose për të dhënë zërin e instrumenteve muzikore, por lejohet të përdoret me aq sa domethënë e përdorin zakonisht njerëzit pa ndonjë shkollim të caktuar ose profesionalizim të caktuar. A është gjuna që nuk e haj mishin e deles kur më ofrojnë, sepse më thonë ka dikush që s'ka bukë me hangrë e ti po zjedhë. Ja, nuk është gjuna. Muslimoni han atë që ja ka ëndja, atë që është e shishme për te, atë që është halal në origjinë dhe atë që është e shishme për te. Ka ndodhur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur muslimanët kanë hangrë një mish të caktuar, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pëlqyer dhe nuk ka hangrë për saj. Që nuk është gjuna mos me hangrë diçka që s'pëlqen, po është gjuna nëse ti e përbuz nënçmon bësh bukshkeli asaj kur tjera s'kan, amo t'i thuhet thjesht nuk më pëlqen, unë ha atë që ka, nuk muj me hangër atë që është ofru, dhe më dhonë dhe t'ha atë tjera gjera që janë,
atëherë kjo nuk është haram dhe nuk ka kurrë farë probleme në lidhje me këtë qendrim. Pyetja 4 më radhë ashtu, a lejohet të hash mishin e therrur nga një njerëz që nuk falet? Varet, sikurse e dimë të gjithë na dallimin e qendrimit të dietarëve musliman në lidhje me atë që nuk falet. Ata që thonë se ai që nuk falet me një namaz bën kufër mosbesim, atë mishi i tij nuk hahet. Por ata që thonë se njëri që nuk falet, por e beson se namazi është obligim, me këtë vepër nuk bën kufër, por bën mëkat të madh, atë mishi që e thënë ky njeri është halal. Edhe shumica e dietarëve, imamëve dhe ulemave janë të qendrimit se njeriu që nuk e fal namazin dhe nuk e mohon atë është musliman, atëherë edhe mishi i tij, domethënë therja e tij është halal dhe lejohet të hahet ai mish prej muslimanit. Pyetja 5 është kështu. A lejohet të kopjojmë në provime? A lejohet të mashtrosh në provimet e shkollës? Mashtrimi, kopjimi është falsifikim, është vjedhje. Dhe muslimani nuk i takon të falsifikon, të mashtron dhe të vjedh. Të gjitha lëmitë e jetës, edhe në shkollë. Shkolla është një mejdan ku secili njeri, secili nxans edhe nxanse ka mundësi për të manifestu, për të shpalos aftësitë e tij intelektuale. Dhe për këtë shkak, do të shkon në shkollë, mëson, i ke librat dhe fletore në shtëpi, i bën detyrat e shtëpisë dhe mëson, i ki ditët e provimeve, apo i ki provimet me shkrim, apo me goj, dhe i jep ato, dhe del në shesh kush sa din. Dhe për këtë shkak, fetarisht është kategorikisht endaluar haram, që nxënësi dhe nxënësi të kopjon, të mashtron dhe të falsifikon provimin e vetë. Dhe kjo është haram, për të cilën ai ka me dhonë llogari, apo ajo të Allahu dhu gjelal, dhe na synojmë të ndërtojmë një shoqëri prej nxënësve në fillore, dhe në të mesme, dhe studentave në fakultete, dhe në magjistratur dhe në doktoratur, të cilat me mundin e tyre, me kapacitetin e tyre intelektual, i arrin sukseset e veta dhe arrin nota shkëlqyese. Jo me falsifikime, jo me mashtrime. Dhe për këtë shkak, kur na do të lejojmë që në shkolla tona, prej në fillore, dhe në doktoratur, do të futen me falsifikim, me mashtrim, me hile, atë do të kryejmë një gjenerat, do të të kalbur nga mbrenda, e të stolisur me diploma, dhe kjo do të dëmton zhvillimin shkencor, dhe studimin shkencor, dhe nivel intelektual të rinison. Dhe për këtë shkak, na jemi her pasere, dëgjojmë dhe balafaqojmë raste ku njeriu man titullin doktor shkencë, mirë po kur futesh debat me te, ai nuk ka informata as për definicionin e gjërave, e mos flasim për teori filozofike ose teori domethënë nga lëmia e sociologjisë apo psikologjisë, e mos flasim nga teoria e fesë dhe normalisht pastaj has domethënë me debate shterpe, debate jo frytëdhënëse, debate të dëmshme, debate që ndoshta kërë kur i dëgjojmë nga jashtë, themi a thu vallë deri këtë nivel ka rrit niveli intelektual i njerëzve që bartin titull shkencor, doktor apo magjistër. Dhe dihet na duhet të bëhemi një për të luftuar këtë dukuri negative, jo falsifikimit në provime, jo vjedhjes në provime, jo kopimit në provime, por po studimit, po leximit, po aftësive dhe po do të thotë shkafësive që i kemi marrë me vet kontribut apo me do të thotë mundin dhe djersën tonë të sinqertë në studim dhe shkollim. Pyetja 6 më radhë ashtu, a lejohet të lexojmë libra artistik? Nuk prish punë njeriu të lexon çdo libër i cili nuk ja dëmton besimin, edukatën, moralin dhe nderin. Të gjitha librat që e ndihmojnë për të shtuar besimin e tij, dituritë e tij, intelektualitetin e tij, diapazonin shkencor të tij, edukatën, moralin dhe nderin e tij, lejohen të lexohen dhe do thotë të fitojnë kulturë të përgjithshme për debat dhe biseda. Por duhet i rendit prioritetet dhe të lexon dhe të studion dhe të thith libra sipas prioriteteve që ka në jetë. Besimi në Zot, adhurimi i tij, mësimi i mënyrave se si të afrohem me atij, pastaj drejtimin dhe profesionin që ka zgjedhur në jetë në lidhje me të, pastaj do thotë gjërat e përgjithshme dhe kultura e përgjithshme. Nëse i mbetet kohë, domethënë atëherë i lexon edhe ato libra. A lejohet të luhet tepër futboll? Me vetë faktin që po thotë tepër, ti po thotë që domethënë po bën gabim. Lejohet të luhet futboll, nëse nuk të angazhon nga obligimet ndaj krijuesit Allahut fuqiplot, nëse nuk të angazhon ndaj obligimet ndaj vetes, shkollimit, punës e kështu me radh, nëse nuk të angazhon ndaj prej obligimeve ndaj familjes tonë dhe popullit tan. Dhe kur e ke një kohë të lirë luan futboll, nuk prish punë. Dhe nuk ka kur një farë dëmi për saj. Çdo teprim është i dëmshëm, edhe çdo gjë e dëmshme është e ndaluar fetarisht.
A lejo të mbahet unazën në gishtin tregues, pra të gjithë shumica ulemave thënë që nuk prish punë të mbash unazën në cilë do gisht që dënë, edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar njërin prej ashabëve të mban unazën në gishtin e mesëm dhe atë që është pasi të mban gishtin tregues, por ulemat kanë thënë që kjo është mekruh të nxin, nuk është mekruh të harim dhe është mekruh i vogël, kështu që sidomos te vajzat në çdo gisht që ato dëshirojnë të mbajnë unazën mund ta mbajnë, por do thotë është mirë që të ikë gishtet tregues dhe të mban në gishtet tjera. A lejohet të mbash akvarium me peshë në shtëpi? Lejohet dhe shpërblehet besimtari i cili i ushqen krijesat tjera jo njerëzore me ushqim. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Fi kulli kebidin rabbin sadaka", në ushqimin e çdo krijese të gjallë llogaritet sadaka, dhe kështu që nëse njeriu mban akvarium për peshqi në shtëpinë e tij dhe i ushqen ato dhe kujdeset për to, fetarisht do të mos lejohet, madje edhe shpërblehet për këtë kujdesi që ai e jep për to. Pyetja 10 me radhë, a lejohet të mlidhe njerëzit e të bëjnë dua së bashku siç bëhet në një xhami turke? Duaja në xhamat lejohet her pas here, nuk lejohet të bëhet i rregullt pas çdo namazi apo pas çdo vepre të mirë apo për ndonjë punë të caktuar. Po ndonjëherë rrallë, her pas here i godit për shemb musliman ndonjë fatkeqësi e madhe, ndonjë sprovë e madhe, ndonjë luftë e madhe, atëherë i lejohet muslimanëve të bëjnë dua që Allah na largoj këtë sprovë, o Allah na sjell xhej dhe bereqet, o Allah na jep të mira kështu më radh. Mirpo të jetë spontanisht dhe her pas here, jo të jetë e planifikuar edhe çdo herë, sepse në duaja është ibadet e na duan duhet ta bëjmë ashtu sikur se e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dua me xhamat ka bëu kur ka bëu istisqa apo kur ka bëu kunut, dhe nuk ka ndonjë rast tjetër që ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dua me xhamat. Dhe tregohet se disa prej sahabeve ku kanë përfunduar hatmen e Kur'anit kanë bëu dua me familjen e tij, por domosdoshmë në rastet e veçanta dhe nuk është që çdo herë të bëhet dua me xhamat, por her pas here ndonjëherë me rast spontanisht me sebeb nuk prish punë inshallahu taala. Pyetja 11 me radhë kështu, a lejohet të pijet pije Red Bull? Me sa di une, pijet Red Bull, pijet energjetike, do thot, nuk kanë përmbajtje të dëmshme për shëndetin dhe nuk kanë përmbajtje të pijeve të ndaluara. Nëse një pije Red Bull energjike nuk ka mbrenda saj përmbajtje të pijeve të ndaluara dhe të dëmshme për shëndetin, i lejohet muslimanit të konsumon pa kurrë farë problemi. Pyetja 12 me radhë kështu, a lejohet të punoj në një thertore ku përpunohet edhe mishi i derit? Nëse thertoria është e përzier, do thot nuk ka pjesë të ndarë të fabrikës, një pjesë për mishe të kafshë të tjera, një pjesë për mish deri, por është e përzier dhe normalisht ndahen raportet, por si fabrikë ti të rësi është një, do thot nuk i lejohet besimtarit të punon aty sepse mund t'i përzihet puna edhe me therin e kafshëve të ndaluar të derit. Por nëse është pjesë e fabrikës e ndarë, ku s'ka të bën as pak me mishin e derit, atë sprish punë të punon në atë territore ku miret me therin e kafshëve halal dhe nuk i përzihet puna as pak me kafshët që janë të ndaluara, do thotë konsumimi i tyre. Pyetja 13, a lejohet të punosh në ndërtimin e kishave? Të gjithë ulemat bashkëkohorë thënë që nuk lejohet puna në ndërtimin e kishave, sepse kisha e motivon njeriu në besimin e gabuar, në trinitet, idhujtari, dhe në formë të gabuar të përshkrimit e Zotit. Dhe puna në të është ndihmë e asaj e ati adhurimit të afshëm që kanë me bëjë njerëzit në atë vend, dhe për këtë shkak ulemat e ndalojnë domthon punën në kisha, në ndërtimin e kishave apo kujdesin apo do thot punën si roj në ato vende. Pyetja tjetër thotë kështu, a lejohet të shash kohën dhe të kërkosh vdekjen? Nuk lejohet të shash kohën e as të kërkosh vdekjen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë la tasubud dahra, mos e shani kohën se un jam ai që e çarkulloi ditën dhe natën dhe me të e krijoi kohën. Do më thonë indirekt e shon edhe Allahu dhu gjelal, për këtë çka është haram i madh sharja e kohës. Dhe nuk lejohet të kërkohet dhe vdekja. Muslimani duhet të pajiset me sabër dhe durim dhe me analizë dhe dituri që të kupton se çdo sen që godet ka urtësitë e veta. Dhe kështu që nuk ka nevojë të kërkon vdekjen, por duhet të bën ballë provave, të lufton me to dhe ti ngadhnjen ndaj tyre dhe del triumfues karshi tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "La tamannu al-maut, la askush për juve mos ta kërkon në vdekje." E nëse shumë të lashe i vi mbi kokë, atër le t'i lutet Allah dhe thot, o Allah,
nëse jeta për mua është më mirë, më jep jetë gjatë, nëse vdekja është më mirë për mua, atëherë më merr shpirtin dhe mos më lejo të sprovohem me sprova që ndoshta mund të më dëmtojnë imanin tim. Pra, të thuash, o Allah, mos jep vdekjen, nuk ban, kjo është e ndaluar kategorikisht, sepse na duhet të jetojmë dhe të luftojmë me sprovat, telashet, vatkesit, dhe t'i fitojmë ato me ndihmën dhe përkohen Allahu subhanahu wa taala. Dhe pyetja e fundit për këtë emision, do të si komentoni këngët rap që bëhen për fe për reperave të ndryshëm. Na jemi dëshmitar, do thot, prej rinis që ndëgjojmë, sepse vetë nuk miremi me përcjellën e këtyre gjërave, për i shohim të rritë se i ndëgjojnë disa djelmosha që kanë, do thot, iman dhe janë musliman dhe që falen, dhe kanë simpati dhe islamit dhe kanë dëshirë të ndihmojnë këtë fe, por nuk din përveç asaj që kanë bëtë kaluarën. E të kaluarën ata ka qenë për shembull repera ose do thot muzikanta dhe kanë këndu. Dhe ka për tyre që kanë bë rap muzik apo kënga tjera, do më thonë, me të cilat kanë nxjerrë në pa vlerat e islamit apo u kanë vënë përgjigje anti-islamistave dhe islamofobave. Dhe kemi vërejt se do thot të rrit i kanë për qefi këto gjëra dhe i përcjellin dhe i publikojnë në përmes rrjeteve sociale ku ata frekventojnë dhe ku janë një pjesë të madhe të ditës së tyre. Fetarisht shikuar, çdo përdorim i instrumenteve muzikore dhe muzikës është ndaluar, sikur se tham edhe më herët në këtë emision dhe në emisione të tjera. Por normalisht se na e vlerësojmë, i vlerësojmë emocionet e tyre, dëshirën për të ndihmuar këtë fe, xhelozinë për këtë fe, kohën që argjojmë për shkuar tekste dhe për t'i kënduar ato në publikimin e vlerave fetare dhe mbrojtjen e kësaj feje. Kjo, do të thotë, jemi mirë kuptojmë këtë gjë, do të thotë jemi në gjithashtu do të thotë e stimulojmë këto emocione dhe lutim Allahun që të shpërblejmë për to. Mirë po, gjithashtu u tregojmë atyre se kjo mënyrë nuk është e lejuar dhe se ata duhet gjenë një mënyrë tjetër për ta për t'i shprehë këto emocione fetare dhe për ta mbrojtur këtë fe dhe për të publikuar këto vlera të fesë islame. Do të është një mes fetar dhe na si musliman duhet patjetër ta gjejmë atë mes dhe ta dimë se halalli është halal dhe harami mbetet haram dhe se qëllimi nuk i arsyeton mjetet. Se na jemi musliman dhe feja islame dallon prej filozofive dhe ideologjive të ndryshme për tyre dhe makiavelizmit që qëllimi arsyeton mjetet. Ne qëllimi fisnik kërkon mjete fisnike, qëllimi ndershëm kërkon mjete të ndershme. Qëllimi i pastër kërkon mjete të pastra. Dhe të gjithë këta vëllezër dhe këta besimtarë që miren me muzikë dhe kanë kuptuar se feja miren nga Kurani dhe Suneti dhe e dinë se muzika është haram, instrumentet muzikore janë haram, atëherë duhet që këto emocione, këtë energji që kanë, këtë përvojë që kanë, ta kanalizojnë në gjëra të tjera, me to ta ndihmojnë këtë fe dhe të fitojnë edhe më shumë shpërblime nga Allahu subhanahu wa taala dhe mëse domethënë që një vepër të mirë të përzihet me të keqe. E nuk e dim në cilë është ma dominante e mira apo e keqe, dhe nuk e dim se na a ma shumë i nëzisim ka e mira të rrit, apo ma shumë i nëzisim ka e keqa, dhe pastaj do mund kur dalim para Allahot, ndoshta bëhemi pishman, por vetëm se na ka ikë shansa, na ka ikë mundësia. Pra lusim Allahot dhu gjelal që këta djem të besimtar të ishpërlen Allahot me të mirat, të ashton udhëzimin, të aforton kamët në këtë fej, të kuptojnë sa ma mirë këtë fej, dhe të praktisin dhe të largohen nga instrumentet muzikore, dhe do më thonë, të fillojnë një jetë të re me kontributet të ndryshme dhe të lloj-llojshme për ndihmimin dhe përkrahjen e kësaj feje. Pra këtu edhe erdhëm te fundi i emisionit ton Internet Fetva, elusim Allahun dhul xhelal vazhdimisht na beqaton me dijet e dobishme dhe vepra të mira, na jep sinqeritet në fjalë dhe vepra, na pasuron me beqatitë e tija, na bën të dobishëm kudo që jemi, na e breqet në të gjitha punët që i bëjmë dhe na shpërblen me xhenet inshallah taala. Zoti ju shpërbleft, ju dhash të mira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, deri në takimin e ardhshëm.